Shikues të ndëruar, mirë mbrëma. Një ngjarje e rëndë në Francë ka prodhuar një debat të jashtëzakonshëm në Kosovë. Kërcënime, sharje, ofendime e gjithçka tjetër ndodhi javën e fundit. Për këtë, ne kemi ftuar dy personazhe për të realizuar intervistë më të pazakonshme për reporterin. Por fillimisht ta ndjekim intervistën me Hoxhën Ekrem Avdiun. Jemi këtu në një xhami me emër në Mitrovicë. Xhamin e Tavnikut, në të cilin ligjëron hoxha i nderuar, zotri Ekrem Avdiu. Zotri Avdiu, dua t'ju pyes direkt. Si e vlerësoni aktin e heqjes së kokës së një profesori francez nga një musliman i deklaruar çeçen? Fillimisht, ju dëshiroj mirëseardhje mas fare, pastaj është temë të cilën me kënaqësi e trajtoj edhe është temë të cilën kemi interes që të gjithë së bashku ta diskutojmë. Çdo akt i dhunës sipas islamit është i dënueshëm. Dhe kësisoj edhe vetë personalisht do në thotë kam qëndrim edhe dënimi edhe distancimi nga aktet e këtila. Marja e jetës së njeriut kërkon një guxim që ai cili e ban e ka guximin e pa justifikueshëm për arsye se në jetën e kësaj bote, madje edhe sipas gjitha shpalljeve, e që atë mësim e ka trashëguar edhe Kurani edhe e ka bërë të pavdekshëm, në më thotë është akti më i shëmtuar marja jetës së tjetrit. Nuk ka gjë më të shajtë se jeta njerëzore. Ju thatë se islami e dënon dhunën. Realisht ju e konfirmua që dënon edhe këtë akt. A mund nga të regoni e se citoni diqka si dënon këto akte? Vrasja e pajustifikueshme sankcionohet me vrasje. Ju mendoni se... Jo, unë nuk jam të dhënë gjykim, më pyte si trajtohet si mbas islamit. Pra, Kurani vrasjen e pajustifikueshme, aq rrept e ndalon, sa që kërcënon me vrasja i cili merr guximin që të vras njeriu pa të drejtë. Si janë vrasjet e justifikueshme? Vrasje e justifikueshme, vrasja në luftë. Lufta. Vetëm lufta? Jo vetëm lufta, por janë edhe vrasje tjera sankcionuese, por nuk i bën individi, i bën shteti. Në një farë mënyre, islami e sheh kodin e dënimit me vdekje, por në asë një mënyrë ne nuk e marim drejtsin në durë tona. Po më interesën, përse nuk reaguat, ju keni mjaftë shumë ndjekës, keni prezencë mjaftë në për media, në rrjetet sociale, përse nuk reaguat për këtë akt? Në thëmë drejtën, në botë ndodhin atë shumë gjana sa nuk gjej kohën, dhe më thonë që të reagoj për të gjitha. Në anën tjetër, nuk doja që një zhvillim në një vend larkë prej vendit tim të bje dhe të sjeli në vendit tim. Mirë po, jo të gjithë kanë menduar si ti dhe kanë sjelur debatin këto? Fatkeqësisht, debati është sjelë edhe mendoj se nuk është bërë në mënyrën e duhon. Pra të arsye, bëhet shumë shamata edhe në shamata pastaj në shamata, zonat e balansuar e zonat e menqur fare pak dëgjohen. E kjo nga njerë të banë t'jesh edhe me heshtën se sa zakonisht. Mirë po ju nuk heshtet tërsisht të ditë. Ditëve të fundit keni shpërndarë dy shkrime ku flisni për profetin Muhammed dhe të regonit përse duhet dashër. Përse e patë nevojshme të flisni për Muhammedin këtë moment? A lidhet me debatin e fundit? Po, lidhet. Shif, mendoj se reagimi në esencë është legjitim. Por çfarë do lloj situate, çfarë do që të ndodhë në dunja, reagimi është legjitim. Por mënyrat e reagimit pastaj dallojnë, mundën me qenë legjitime edhe mundën me qenë jo legjitime. Unë këtë shkrim e kam bo ka herë, do më thonë këto ditë vetëm e kam editu edhe e kam ripubliku, ma dje do të dalë edhe pjesa e tretë me lejen e Zotit. Qëllimi është që ne të qartësojmë pse e duam pejgamberin sallallahu aleyhi ve sellem. Pse si besimtar jemi as të lëndueshëm, pse e kemi pikë dopt. Dëshiroj që njerëzit na kuptojnë nëse themi mos na e ngocë pejgamberin se lëndohemi për këtë punë. Mendoj se këtu nuk ka as gjatë keqe. Kjo është e para. E dyta, kom dashtë me dhonë një porosi, sigurisht e keni pa, po sa qërisht në pjesën e dytë të shkrimet për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, që i kom qitë në shesh disa virtyte të ti, disa tjera dhe dalë në pjesën e tretë të shkrimet, e qëllimi është që edhe ne si besimtar, këtë dashuri që e kemi, ta kanalizojmë në ndjekjen e shembullit të ti. Pra të frymëzojmë prej virtyte të ti, e në mënyrë që të bëhemi edhe ne si kuraj. Për arsye se po u ngacmuam, e po reaguam, e po vazhduam pastaj që
të shkëmbejmë ofendime, e sharje, e gjanat të ngjashme, do të futemi në një rreth vicioz prej cilit nuk do të dalim asnjëherë. E pastaj kjo edhe mund të eskaloj me gjana edhe më të padëshiruara se sa thjesht retorika, por unë mendoj se njerëzit e mençur gjithmonë duhet të reagojnë në momentet e duhura, por nëse reagojnë atëherë kur bëhet shumë shamat, reagimi i tyre nuk do të dëgjohet. I kam lexuar shkrimet që i përmendët, edhe në pikën 3, ku flitet për virtytet e profetit, ju flisni për paqen dhe tolerancen. Madje për ju caktë, për ju lexoj, dhe për ju citoj saksisht çfarë keni thënë apo transmituar. Thot, falje quhet mos ndëshkimi i keqbërësit edhe kur ekziston mundësia, por në shenjë bamirësie ndaj tij falet ajo që ka bërë e të mos ndëshkohet. Po dua t'ju pyes në këtë kontekst, çfarë vepre ka bërë ai që ka kryer atë akt ndaj profesorit, ai bjen që nuk ka përfillur asnjë nga këto thirrje të islamit? Sigurisht, shumica, po ndoshta të gjitha aktet e dhunës janë shpërfillje ndaj mësimeve të dërguarit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Edhe për atë arsye, në këto dekadat e fundit flitet shumë për terrorizmin, për aktet terroriste e të ngjashme. Komuniteti më i goditur edhe më i dëmtuar pikrisht për këtyre projekteve është vetë komuniteti musliman. A ishte ky akt terrorizmi? E kanë quajtur? Nuk jam kompetent, nuk preferoj me, po mendoj, mundet me qenë akt terrorist, mundet me qenë akt kriminal. Fundja, pasoja është e njëjtë, kemi një humbje të jetës së njeriu. Tash këtu duhet të them se njerëzit e mençur duhet të analizojnë gjanat prej zanafillës. Edhe publikimi i karikaturave ka qenë provokim. Nuk e arsyeton në asnjë mënyrë vrasjen. Mirë po, unë mendoj se bota në këtë shekull edhe njerëzimin në këtë shekull është një krizë të mungesës së mirëfillt të komunikimit, ose mungesës së komunikimit të mirëfillt. Ne fillojmë me ngacmime nga njëherë të lehta, mirë po sikur se e dim të njerëzit këto gjana gjithë një eskalojnë dheri sa të mërita ajo ma e keqja dhe ma e pa dëshiruar. Sa për sharuar, mbase dhe ju besoj keni për të sharuar besimtarve tuaj, profesorin nuk i ka publikuar karikaturat, realisht a i ka qenë duke ligjëruar për lirinë e shpresë dhe i ka marrë si shembull ato. E qartë, nuk... A keni diçka nga konteksti i ngjarjes për të sqaruar besimtarët për shkak se këtu nuk është kuptuar? Unë të thash, ka qenë një ngjarje edhe për ditë ndodhi ngjarje të atilla në botë me ngjyrime të ndryshme, me pretekste të ndryshme, mirë po në base kur i shikojmë nga kundërshtrimi i pasojat emruesi deli përbashkët, domethënë humbje e jetëve njerëzore. Dhe për atë arsye thash, nuk është në praktikën time që ngjarjet që ndodhin diku jashtë, domethënë ti sjell në qiellin ton qoftë edhe me reagim, mbasi nganjëherë edhe kur reagoj indirekt për arsye se nuk dua që reagimin tim të ketë, po e zëm, ofendim. Edhe nëse konsideroj se ka gabu dikush, nuk dua që ai të ndihet i ofenduar prej reagimit tim. Bon mirë nëse e shet diken duke gabu, më ia bë të qartë dhe më ia bë të dishëm ditën se ka gabu. Mirë, po jo më ofendu se atëherë hupe edhe sensi i reagimit edhe sensi i këshillat. Ju nuk reaguat as rreth debatit, një debat i ashpër ku kërkoi edhe shkarkimi ambasadorit të Kosovës në Francë, Tryçën Ndrimgashi, i cili shpërndau një shkrim. Ta sharojmë jo karikaturat, po një shkrim ku të regoj kronologjia e ngjarjes në Francë, e cila solli deri tek akti i heqjes së kokës së profesorit. Po më intereson për ju, a duhet shkarkuar, ose a duhet dorëhiqur ambasadori Gashi për në veprim? Unë e muj vesh një gjo me të thonë, unë po të isha në vendin e ti, do të konsideroja vetën borxhli moralisht që të dorëhiqesha, për një arsye, për shkak se ajo që ka bo, do më thonë, ambasadori, qoftë edhe ripublikimi i artikullit, po në artikull kanë qenë prezente karikaturat, e ka shkaktu një pezëm të një mas, e ka shkaktu një pezëm të një shoqërit cilës aji i përket. Dhe unë personalisht do të tërhiqesha. Nuk kam kërku as shkarkimin e ti, nuk kam kërku as ndjekin e ti penalisht, as gjanat të ngjashme, për arsye se unë prapë mendoj se... Sa mund ndiqet penalisht? Ka pas shkrime, nëse po mendoj e ke për cilë, ka pas shkrime për disa intelektualve dhe këtu në Kosovë, që të ndiqet përshka këtë nëzitjes e urejtjes e kështu me radhë. Mirë po, unë me të thonë drejten, qëlimin e kam,
që ne si shoqëri këto tema t'i debatojmë, madje t'i debatojmë pa ngarkesa. S'kemi pse i bojmë gjykatës njëri tjetrit për arsye se thjesht gjykatës është punë me përgjegjësi. Një jetë me përgjegjësi, është punë me përgjegjësi edhe e ndihshme, po edhe mundësia për me gabuar shumë e madhe për arsye se njeriu megjithatë nuk zhveshet prej anës emocionale e të ngjashme. Kështu që nëse bëhemi këshillues për njëri tjetrin, edhe bashkëbisedojmë, debatojmë për të gjetë më të mirën, mendoj se kjo është e duhur për pjesën ndërmuese të pjesëtarëve të kësaj shoqërie. Nuk e din sa i kujtohet kohë më parë ambasadori i njëjtë, domethënë zoti Qëndrim Gazhi ka mundësuar shkuarjen e Filharmonisë Kosovës në Paris ku në atë pjesë u intonua se u thirr edhe e zonë. Ishte pikërisht kë ambasadora. Mendoni se pi hynin hak me këto reagime duke parë kontekstin e sjelljes së tij? Nuk e kam ditë këtë. E kam lexu, më duket para dy ditëve, një gjatë tillë. Është gjë interesante, mirë, po megjithatë kur kemi pozitë publike, domethënë ti je ambasador, unë mendoj se njeriu duhet të zhveshet prej emrit edhe mbiemrit të vet, edhe prej ndjenjave të veta, edhe të jetë i kujdesshëm se e përfaqëson një vend. I madh apo i vogël, megjithatë ambasadori është pozitë e madhe. Ta bësh ta mundësosh shkuarjen e Filharmonisë Kosovës në Paris, mes tjera është një element me qenë intonimi i ezanit, mundet me qenë një mesazh interesant. Por ka shkaktuar pezëm edhe ai. Nuk e di sa i kujtohet juve, është kritikuar edhe në Kosovë, është kritikuar edhe në Francë. Po, sidomos në Kosovë, është thënë që Kosova po paraqitet si vend musliman. Kosova në të vërtet ka përkatësi të lartë muslimane. Edhe ne nuk kemi pse rrudhemi, nuk kemi pse kompleksohemi për kësaj gjane, për kësaj gjaje. A është Kosova vend islam? Nuk është. Ama a është shumica e popullatës muslimane? Është, edhe këte e din, po mendoj, partnerë ndërkombëtar mirë, nuk e fshehin edhe mendoj se ata me më tepër komoditet se sa ne e pranojnë këtë fakt. Kështu që kësaj natyre identitare, për cilave duhet të lirohemi, ti si musliman je i pranuar kështu si e fundja je musliman, edhe i takon këti nën qieli, gjatësi e gjërësi geografike evropiane, edhe nuk kemi pse ndihemi keq kur në neve realisht janë bashkëdyzuar vlera shumë të mira që ndoshta edhe evropianët përëndimor nuk i kanë, se islami me gjithate është pasuri, pra tjesh evropian musliman është një përparësi jashtëzakonisht e madhe. I lojmë anash keqpërdorimet, edhe të evropianizmit, edhe të islamit. Mirë po, trajtimi i kësaj teme, posa qërisht i karikaturave, nëse e vrejmë, Franca më stepërmi ka problemi me këtë punë. Nuk e di pse, nuk e kam idem pse. Ata i trumpetojnë laicizmit, mirë po, une sa e kuptoj laicizmin nuk është të avunash fenë, nuk është të ashash fenë, nuk është të diskriminosh një përkatësi, do më thonë, caktuar fetare. Laicizmi është qëndrimi neutral ndaj fesë i shtetit. Shtetit s'ka bërë asgjë këtu? Jo, e kom fjallën në përgjithësi, laicizmi si nocian, jo i shtetit Kosovës. Shteti Francës, mendoj që në këto pika ka qenë laik, ato e kanë bërë gazetat nëse po aludarin ato. Me gjithate, unë mendoj se liria e shprejhjes për cilën flitet edhe për cilën në me thonë, gërshetohen heshtat e debatuazve dhe polemizuazve në këtë tem, është një gjë e cila duhet të regulohet me ligj, pikrisht për të mos sjellë situatat këtila. Është liri e shprejhjes, mirë po është edhe liri e tjetërit, se liria ime përfundon të digniteti ytë. Nuk, ka dalim mes lirisë edhe anarkisë. Nëse unë konsideroj se jam i lirë që të them dhe deklaroj absolutisht që ka duhet, atëherë unë e kam keqkuptu lirin e shprejhjes. Nëse unë jam i lirë të bëj, të veproj që ka duhet, e kam keqkuptu lirin e levizjes. Por arsye se me gjithate egzistojnë kornizat. Mendoj se njeri o si njeri duhet cilët brenda kornizave të caktuara, edhe ato korniza në një farmyre veç e kanalizojnë atë lirin, nuk e kufizojnë. Shprehem atë që konsideroj se është e duhura, mirë po një moment caktu mu mund të mduket e duhur, mirë po për ty mund tjetë ofenduse, dhe të ndalën. Është interesant, po duhet ta komentosh edhe këtë pjesë. Të gjitha problemet që ju përmendët në Francë janë shkaktuar nga të huajt.
Shteti francez u ka dhënë lirinë e të jetuarit në një vend modern, edhe a mendon se ata po e keq përdoren në një formë për shkak se francezët muslimanët rezident të Francës nuk është se kanë kryer ndonjë veprim të tillë si rasti i këtij Çeçenit. Po, shef, tash prap për të filluar vetë të kompetencë me bë vlerësime të këtilla për një mend duhen njohuri që e pranoj se më mungojnë. Andaj mund të gaboj në vlerësime. Është shumë e vërtet, tash po ta them një gjë tjetër që shpresoj se ka me të pëlqy përgjigja. Është shumë e vërtet se ignorantët e të gjitha komuniteteve më së tepërmi shkaktojnë probleme. Pavarësisht tash, a janë musliman apo jo musliman, a janë të ardhur në Francë apo janë autokton, për arsye se pati edhe reagimet natyrave tjera të dhunshme, kur u therën ato dy gratë me mbulesa afër kullës së Eiffelit nga gra franceze pikrisht. Du të them, përgjithësimet nuk janë në rregull, gjithsesi, edhe fajtorët duhet të identifikohen edhe secili të distancohet prej asaj që është gabim. Po duhet kthejmë edhe njëherë të ambasadori Gashi. Ati, mëse keni lexuar, ati ju ka kërcënuar familja, ju është sharë, gruaja, u kërcënuar me eqe koke, me shpat, policia po merët me këtë rasë, po për ju po më interesën, a janë musliman këta njerës që bëjnë kërcënimet të tjilë? Ashtë reagimi islam? Nuk ashtë. Pra të arsye e përmendëm faljen edhe ndjesën të i dërguar i Muhammed Sallallahu Alaihi Wasallam. A kanë gabuar këta që... Po sigurisht që gabon, nëse dikush po e zonë, nëse një vend ka sankcionim me vdekje në një vend caktum, ku do qoftë, edhe dikush e bën një krim i cili meriton dënimin me vdekje, a duhet ne të kapim edhe të linqojmë mes rrugës? Në asë një mënyrë jo. Më thonë, këto gjanat duhet të kuptohen drejt edhe sakt. Islami edhe reagimet e njerëzve janë gjanat cilat shumicën e rasteve fatkesisht dalojnë. Po, për fund, a mund të na tregosh si duhet sillen muslimanët në debate të tilla, në temat të tilla? Jo, për mos bërë gabime që... Jo vetëm muslimanët, edhe laikët duhet të jenë më të përmbajtur, edhe debatet... Po, mu po më intereson, ju jeni hoxh. Po. Mos pari, çfarë do t'ju thëshit besimtarëve që ju ndjekin se si duhet sillen në debate të tilla? Besoj e din, ata që më ndjekin e kanë shumë të qartë. Madje jam edhe person publik, do të thotë e pak ta njëherë një javë jam në televizion, që krejt kanë mundësi të më ndjekin. Edhe muslimani dhe ta ketë parasysh një gjë. Çka do që donë të thotë, qëfar do që donë të thotë të shprehet, është mirë që të përpichet që asë njënën të mos e bojt ndijet keqë. Të mos ndihet i etiketum, i apostrofum, i ofendum, për arsye se i dërguari Muhammed sallallahu alaihi wasallam edhe në këtë aspekt na e ka dhënë frymëzimin. Ai edhe kur ka pa ndonjë dukuri negative në shoqëri, nuk i ka emërtu gabuesit, por e ka trajtuar dukurinë negative, qëllimin e ka pasur që njeriu të përmirësohet e jo të ndihet keq. Nëse fillojmë ne në debatet tona ta bëjmë njëri tjetrin që të ndihet keq, atëherë në vend se të përmirësohemi, ne do të armiqësohemi. E të gjithë e dim se posaçërisht një shoqëri çfarë jemi ne, edhe një vend çfarë probleme kemi. Ne kemi probleme ekzistenciale, të gjitha aspektet e jetës. Mendoj se armiqësimi ndërmjet vete leç janë të tepërta, po nuk duhet të lejojmë që të ndodhin në asnjë mënyrë. Zotë Avdiju, faleminderit që biseduat me ne. Faleminderit edhe ty ishte kënaqësi. Pas hoqës së Kerem Avdiju, ne kemi biseduar edhe me një viktim të lirisë së shprehjes. Është ish hoqja Drilon Gashi. E tash jemi në shtëpinë e Drilon Gashit, hoqës që shpesh nxit debat në komunitetin musliman me deklaratat, por edhe qëndrimet mjaft interesante. Jemi në shtëpinë ku ai jeton me qira për ta qartësuar për publikun. Zoti Gashi, faleminderit që keni pranuar bisedën me ne. Faleminderit edhe ju për intervistën mirë se keni ardhur. Të dalim drejt në temë. Besoj e dini që kjo ka qenë edhe arsyeja e intervistës. Si vlerësoni ju aktin e heqjes kokës së profesorit francez nga një musliman çeçen? Normalisht kjo çdo njeri që ka ndërgjegje në shpirtin e tij e cilësan si një vepër makabre. Edhe nuk mund të arsituohet me asnjë ligj, me asnjë kushtetut, me asnjë fe. A dënon Islami këtë? Hiq me pak me ajetet e Kur'anit. Edhe pse disa njerëz janë të prirur që edhe ajetet e Kur'anit me i lexua mrapsht. Por Kur'ani fillim me barim i dënon aktet e tilla. Vet profeti Muhammed, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi ta dhe familjen e tij të lirë dhe të pastër. I ka dënuar edhe jetën e tij, gjatë jetës tij i ka dënuar veprat e tilla që janë bën në emër të Islamit.
Edhe ju ka të reguat disa sahave, kryefor që islami sështë kështu. E ka dënua dhe vepre në Khalid ibn Velidit, cili kishte vra njerës pa fajshëm, ishte distansu për e ti edhe tri herë o zëtu në distansuën për vepre së Khalidit. Në luft kur kanë shkua kundra i armiqve, ka vra një njerit pa fajshëm, i cili nuk ka qenë pjesë e luftës, edhe profeti Muhammed është distansu për i kësaj vepre. Dhe sot tishtë gjallë, dhe të distansuaj për vepra të tynë, edhe i parit kishë pas me ngritë zonin. Edhe kur subjekti fyërjeve, të pëjquajnë fyërje, kushtimisht ose... Kishë ka mundësi. Edhe nëse subjekt do t'ishtë ajë, du të kërkon dhe të falishin? Po, ato gjatjetës ti e kanë shah, e kanë fy, e kanë akuzumet, loj-loj akuze, i kanë thonë ti e magjistar, ti e poet, ato që ka përflet janë broshkulla, legendat parve, janë talë me islamin, me Kur'anin, e kanë përndjek edhe prej shpis tina që ishte Mekja, e shajt në atë kohë, që ishte veni ma i dashën për ta, është detyru me lanë shpin, mallin, pasunin, edhe me emigru me dine, për shkak do më honë në sieljes jo demokratike, të themi ashtu, të paganve të asaj kohë. Me gjithat, kur i erdi, kur musliman të bonë shumë, edhe i erdi forca, profetit Muhammed edhe u këthyje prapë në shpinë e ti të parë, qëka ju tha aty në të cilët e kishin përkësikutua dhe kishin vra, kishin luftua 20 vite radhazi, ose ma shumë, e për tynë ishte edhe Abu Sufjani, njënë i për tynë, ju tha jini të falun, entum të laka, ju jini të falun, edhe nuk u hakmërë ndaj tynë, as nuk i vra ata, as nuk i përkësikutaj ata, as nuk u sëllë në njërë, mund qysh ata ishin sjell me ta, sepse parimi ti ishte falja, ishte mshirë për botën. Profeti Muhammed e përshkruan edhe Kurani, ishte rahmeten lil alamin, rahmet për botën, për njerëzit edhe për kafshët, edhe për insektet, që shka mundësi profeti Muhammed me të lëru një gjatë tila. Absolutisht, kjo vepër anti-islami dhe islami e kundështën. Nuk mundet me përkra një vepër tilë, jashtë ta aj i cili e ka vesh petkën një islamit edhe ka hynë islam me bërlogun e ti, shtazarak, se disa njerëz e keni parasysh po hynë një islam me bërlogun e ty në tinjerancës, gjahiljetit, edhe bje ka qenë injerant, total, ka qenë ndoshta kriminel, ka qenë hajnë, ka qenë dolovërgji, ka hynë sot në islam, edhe me njëherë tash dëmë i dalë zëtë profetit Muhammed me vepra tila. Kjo nuk është e pa të mirë po në një reagim në Facebook, ju thoni se terroristi që hoqë i kokën e profesorit francezu frimzua në literaturën islame. A më të në thoni shkurtimisht ku është e bazuar kjo, për shfa literaturë e keni fjallin? Une, qërë, këtë, e kam pas fjallin për librat e fikut islam, që i kem të rëshgua na gjatë historisë të ashtë të qujtën islame. Kërësisht për librat e Ibn Tejmijes edhe disa juristave tjerë islam që i kanë thonë gjonat e tila në librat e tyne. Tekstualisht në gjojmë, për shambullo dhe sot e kësaj dite, vazhdojnë këtë diskurs edhe këtë mentalitet me jetu në mesin e muslimanve. Gojdhona të rajshme, edhe deliktet e këtyne hoxhëllarëve, këtyne mullahëve, këtyne dietarëve e kanë shpik një fitre. Mon këta muslimant, mon qëto gojdhanat të rreshme, qëto fetvatë dhe deliktet e qëtyne dietarëve sot e kanë shpik një fitre. Jo sot, po kjo ka filluar prej masi që i kanë rrujet profeti Muhammed dhe gjatë kohës, gjatë historis, me ardhën e parandërive të ndryshme, me ardhën e sultanave, me ardhën e kalifave, se cile ka qepe, ka preje, ka qenis, islami si pas dëshirëve dhe tekave tina. Edhe islami që na është trashëguar sot është një islam që është punua me tonë shekullin e tretë, nuk është islami i Kur'anit. Shekullin e tretë e kom përqëllim parandërin Umejade, është një islam me Gjengis Khanit. Sepse në librat e qiti islami shkruan që ai kush e shan profetin Muhammed, nuk i kërkuat fare më u pendua, por duhet me njëherë të vritet. Edhe nëse vret një musliman i thjesht, nuk shkon përmes gjykatës, përmes shtetit islam, s'ka dënim për atë muslimanin që e ka myt këtë qafirin, që e ka shoh profetin Muhammed. Pra, juristat musliman janë ata që e kanë arsitojnë një gjatë tillë dhe sa të kësaj dite në librat e islamit. Edhe mund literaturën islamit gjindin të transmitime dhe jo pak, po gjindin shumë. E unë jam për aty në hoxhëllora që kom qua zonin, kom ngrit zonin që kjo trashëgimi du të më u pastru. Jo çdo gjë që na ka ardhur neve është islam. Do ta dallojmë një herë Kur'anin, islamin e Kur'anit prej islamit të fikut librave të jurisprudencës islame. Domthon ka dallim se nata me ditën. Pra, unë ajo që ka kundërshtuar është një
një dietar prej dietarëve që konsiderohet që është më që bi dietar më të mbaj të sunive të islamit tradicionalist, i cili është Ibn Taymija, që shumica haxhullarëve dojnë respektojnë e çmuajnë, unë jam në rregull me çmuaj mundin edhe diligjencën e tij që e ka dhënë ai në kohën e vet. Por jo çdo gjë që ka thënë Ibn Taymija në shekullin e 7 duhet të aplikohet edhe të provohet edhe të merret si mostra si shembull në kohën e sotit. Kjo është ajo që ka kundërshtu, sepse po e shoh që është brumi edhe municioni kryesor prej kah janë frymzuar apo frymzohen persona të tillë që po bojnë akte të tilla. Po të flasim pak për debatin në Kosovë, që erdhi pas reagimit të ambasadorit Qëndrim Gashi përmes Twitterit, që është përndalë një artikull ku në fakt se sharoj kronologjia e gjithë ngjarjes dhe aty portretohej edhe profeti Muhammed Abre, gabim ambasadori që shpërndarë atë tekst. Para se dalim të ambasadori, ishte edhe një deklarate Bashkisë Islame nëse zgaboj, edhe u paralajmëruan protesta nga ona e muslimanëve. Po pikërisht për deklaratën e ambasadorit. Po çore këto çore na falem për trendin e qytetit muslimanëve që janë pak ekstremista, fundamentalista, kam vetëm u thënë çështë pse fundamenti Kur'anit nuk e aprovon gjatë tillë. Para se dalim të ambasadorin, do me i prekë një 2-3 pika që janë të rëndësishme për temën që po diskutojmë. Këta muslimanë që jetojnë në Evropë, pse po shkojnë në Evropë? Nëse ata evropianë që kanë qafira, që kanë armisht Allahit, janë prej aty në njerëzve që do të shkojnë në xhehenem, do të digjen për gjithmonë. Okej, nëse Evropa që kanë një vend i tillë, ti pse po shkon atje me jetu? Apo kupton, Evropa i ka do ligje tash, dosh apo dosh tash një sekularizëm atje, varësisht prej shtetit, Franca ka një sekularizëm pak më tegër, nuk mohohet ajo. Edhe sekularizmi anglosaksion është më i butë. Sekularizmi i Anglisë dhe është më i butë dhe është më i pranueshëm dhe nuk ka dallime shumë me Islamin, sepse Islami e njeh dhe pranon çet sekularizëm. Po francez pak kanë qef mi ju para prit disa seneve, me të mire, me të keshë, cili është njeti tyne, zote e din, por na nuk du të më ra prej e gjithkujt. Nuk du të më ra prej e kumploteve, ose ku ta di one, për çka i kanë bo ata e din. Keni parasysh karikaturat që bënë për profetin Muhammed vitin 2005, në Danimark, qëfar trazirash edhe protestash edhe luftash shkaktun. Për karikatura do të flasim pak më vonë edhe më gjërësisht. Po am të regojmë si pas teja, ka bo gabim ambasadori edhe duhet të dëriqët. Ambasadori ishte doktor i shkencës edhe për këta na duhet të aqmojmë. Ajo që ka bo mbetet qëlimin edhe njerën e tina. A ka bo gabim si pas shumë? Po gabim të shumë nuk jam zët me gjikue sepse shumica veprave gjikuen bazë qëlimin, bazë njetit. Aje e din për qëfar qëlimi e ka bo këta. Ndoshta ai mund të arsituat që e ka bo retweet një postim thjesht për me të reguar një lajm. Edhe në Kosovë ka gazeta dhe media që e kanë postuat njëjtin lajm. Pra nuk do të thonë tash që këto media që i kanë postuat njëjtin lajm janë tallë me profetin Muhammed edhe duhet me i konsiderohet njëjtë me ata karikaturistët që i kanë bërë këto karikatura. Por unë mendoj që duhet si ambasador që ishte duhet ishte më i motën. Ambasadori duhet me qenë diplomat. Thonë, sepse ai këtu në këtë rast nuk po pasuron veç vetën, po pasuron shtetin e Kosovës që janë me shumicë muslimane, edhe me i prek ndjenjat e popullit është një gjë, nuk është në rregull. A duhet të dërriqet? Apo duhet të shkarkohet? Po s'po dija, i postim që e kishë bo, kohën e fundit, më dok që ka kërku një farloj falje, nështë ta nuk mundë të mu qujtë falje. E ka sharu, është mundu mu arsitu. I ka sharu, ka thonë që nuk ka qena i qëllimi. Madje, kjo ambasador ka treguar se si e ka mundësuar intonimin e zonit përmes Filharmonisë Kosovës pikërisht në Paris. Me këtë ka dështë të thotë, s'pja bëj avokatin, po ta sharoj qëfarë ka thënë. Ma zilë qaja, duhet të dërhiqet. Unë nuk përdu me hinë politikë, këto qashtje i takojnë politikës, i takojnë ligjit, i takojnë vendit, i takojnë qeveritarët që janë më të lartë se ai. Edhe këta duhet me bo punën e tyne që mendojnë që është më e mira. Okej, po dorhiqet ai, po a ke me pru më të mirë se ai, e cili do të jetë mentaliteti i ambasadorëve tjerë. Nuk e di, unë për veti ka bo gabim, ka bo një faj, sepse u duhet me konë më i motën. A duhet dorhiqet ajo,
tash varet prej qëllimit edhe prej ndërgjegjes tina. Nëse e ka bo me qëllim që me fi profetit Muhammed, edhe si pas me e duhet me dhe ndërheqje morale. A nëse kërkon fali edhe të regon që njeti ti qëllimi ti nuk ka qenë kjo, nuk po thom që me e ndërheqje me gjdo kusht, po herave tashme me konë ma i motën, me dit që shumica poplit janë si kur ato delet e buta që mes në tyne, dhe më honë që lënë edhe nëjë dashë që dinë edhe me të amshoa, me të kërsenua, me të vrojë. Pikrish për ata e kisha fjallin, ambasadorit ju kërsenua familja, ju shogru. U kërsenua me heqe koke me shpo. A janë për ty në vëllit liman këta persona që kanë bo kërsenu me tila ndaj ambasadorit? Qërë është e vështirë, pra po thamë, që gjykuhen qëllimet e njerëzë. Unë nuk përdu me hije në zemër edhe në mish ati ambasadori. Edhe në para një kohë, me të tregu drejten, edhe kjo është një loj arsytimi që po bëjë këtu para juve, kur ishte vitin e kaluar koha e Isras dhe Mirajit, data e Isras dhe Mirajit, e ngritjes shpirtore të profetit Muhammed në qiell. Pa ta postu një foto të një gomori me krah, që fluturon të qëllimi im ka qenë të mohoj interpretimin si profesor të atyne që i morin gjonat në njërë bukfale. Nuk ishte qëllimi im të dhe më honë të talësha me profetin Muhammed, absolutisht jo, profetin Muhammed për mua është ma i dashën se sa vetja ime, se sa prindi im, absolutisht një musliman edhe i bësej që i ka qenë njeri prej njerëzë matë mirë që i ka pasë kjo tokë nëjëherë edhe që do të ketë. Por njerëzit nuk i kuptojnë shpesher qëllimit tona, na duhet me i sarua qëllimit tona shpesher. Edhe kur i poshë reagimet e vlazënit mi musliman e vrejta që isha keq kuptua dhe tërhoqa dhe më honë atë postim dhe kërkova falje, sepse dikush po mendon se unë po tallesh me profetin Muhammed Hoxha Drilën, po tallet me profetin Muhammed kur unë profetin Muhammed do mund të jetën një mundu me mbrojtë edhe me e paraqit në formë më të mirë para popullit të. Pra është diçka absurde, por njerëzit nuk jo çdo herë të kuptojnë, pra ti duhet të sqaroj qëllimin tënd. Po varësisht për qëllimit, ai edhe le të më jetë ndërgjegjën e ti. Unë nuk po du mos zot më shumë me fol rreth kësaj pike. Po duan dalim pak te portretimi. A më nëshme në saru pëse është ndaluar të portretohet profeti Muhammed dhe që fa shkele të regullam në nënkupton portretimi i ti? Qëre, kërë jemi të karikatura, edhe arti karikaturës edhe qëllimi pëse bëhen karikaturat, sot disa hoxhëlar mundën me pytë edhe mu, po pëse o hoxhë, po vetëm Evropa edhe Evropiantë po e thumojnë islamin qatë shumë. Pse përëndimi jenë armitsorë kështu ndaj islamit edhe ndaj muslimanve. Si pas tyne, sepse islami për rritet edhe përëndimit për i pengon kje gjo. Unë nuk po du me besu në këto senë, unë po thamë prapë gjithë shka mundet me konë, pse jenë bo këto karikatura. Masani nuk është bove që profeti Muhammed, po jenë bo njerëzit matë mirë që i ka pas njerëzimi, është bo karikatur Buda në Evropë, është bo karikatur Jezu Krishti, a ka pas njeri matë mirë për evropian, krishterët, katolikët, ortodoksë, se sa Jezu Krishti s'ka. Bilem, ata e konsiderojnë edhe si Zot, birë Zoti. Me gjithat, është bo karikaturë, po nuk është bo një kiamet qa që i madhë sa që është bo të muslimantë. Muslimantë shumë emocional. Pse ka ndohë kjo? Une, sepse jemë papjekun. Jemë papjekun edhe me kulturën evropiane. Nuk përkuptojmë shpesherë dhe karikaturën. Jo veç me imazhin e profetit Muhammed, po mundën me njëtat reagime unë i këm pa dhe kur të bëhet karikaturë shamia ose një motër muslimane ose një simbol për simbolive të islamit. Mënoj që na nuk, qëre, karikatura është një akti mos respektimit, nuk dhe më thonë që është dëvatshmeri. Karikatura nuk të kalëzën ty me ka muslimani dëvatshmë. Shpesh hera ja, dinë mu talë, me bo sarkazë, me bo më nxjerë disa pretendime që aje dëshirën më nxjerën pa, me bo debat, nështë ta e kanë pasë dhe përshka klikimeve nga ona materiale, kanë doshë me përfitu, nështë ta kanë mujtë me konë komplet, për ti pse po bjendë prej e këti komploti? Do të mu bo ma i meqëm, one mene që këtë kauzi kanë shkaktu e reagimet e te për tatë muslimanve, sepse e nësjel, qashtu që është në natë njërë dëshysh që nuk na kam su islami musjel, islami në mësën, Korani në mësën që kur të fyhet islami, ti mu s'jel njërë kirame, me mirësi, me pache. A mund është me e njëru një veprim t'il? A ta kanë dashë me të botë i viktim, mu së bënë viktim? E njëru thishtë, pache. A bu kupëtën? Muslimant, pra dhëtë me qenë ma patësor, dhëtë me qenë ma rahmetgji, me mësu për e rahmetit edhe krishterve. Muslimant nuk duhet me izolu sot nga shëshnia dhe nga arti, nga realiteti,
Përndrysh ata vetë do të bëhen karikaturë. Nëse nuk mundem i kuptu karikaturat, ata vetë kanë më bëhë karikaturë. Nuk po thëmë që është e drejta aja që kanë bëhë këta karikaturista, ndaj profetit Muhammed. Aja është punë më kopërë, më për veti e dënoj. Unë për veti me pas ligjin dorë një ndalej, do më honë, me ligj në Evropë, janë ndalej Evropës, evropianëve me bëhë karikaturat tila. Sepse kjo... Pse është ndaluar? Qire? Kjo edhe ishte pyetja, pse është ndaluar me çfarë rregullash, çfarë thuhet për ndalimin e portretimit profetit? Nëse me dëni mendimin tem, liria e shprehjes është e shajtë. Por ai duhet të pas një kufi. Pse duhet mu ndaluar, sepse kjo pishkakton mas pari keq edhe dëm venit. Unë mendoj që dëmi më të madh ka me psua Evropa piksojna. Edhe ka psu në kalume, ne keni parasysh kur ka ndodhë karikatura në vitin 2005, protestat e shumëta që ka shkaktu në botë kjo karikaturë. Vrasje, si pas New York Times, si në vra, prej qësoj karikaturë për mi 250 veta kanë shku viktime këtyne gjana. Pra, ne vepër e pa matë me ka qua në 250 viktimat, pa fajshmi në vra. Kjo është e papranueshme. Unë mendoj që duhet Evropa me e rishiku ligjet e veta. Okej, është një vend sekular, është një vend që prej saj ka rrjedh demokracia, ka rrjedh liberalizm, domthonë frima liberale në rregull është. Po është logjike me i fyë 1 miliard e sa muslimanësat. Ja po dën me ngjall lufta mesjetare, fetare në kohën moderne, a dënë me i zinë gjonat njërë diplomatike. E këmëtoj këtë se nuk pra, e dhe shumë kohë. Islami nuk, qëre, është një polemik atje mesën e edhe djetarëve musliman, mesën edhe shijeve dhe sunive, se alijuat me bo, me ilustru, me bo një karikaturë një person, si që është profeti ose apostulli i profetit, sunit janë ma radikan këtë qashtje, nuk e kanë toleruar që edhe të luat film, a ki pa dhe filmat që jenë lujtë për profetin Muhammed, sunit nuk kanë pranuar që me dalë profetin me ftyrë aty, sepse si pas ty në është një vej për andalume dhe është bidat, shijat janë ma tolerant këtë pikë, muslimant moderne dhe iluministat nuk kanë pa një që është andalume arti, kjo është prej artit, por jo që sharaka, jo mënyrë denigruse, apo kupten? Me maturi edhe me, po thëm prap, me diplomaci, nëse bëhet, ajo është e mirë sa ardhë, është ardhë pranë veti. Karikaturën dhe profeti Muhammed që shpobohen për i këtyne revistave, janë dënushme, po islami thëtë me këty vepre me të njëjtë, nëse se falë, nëse si pasur, bilim, këthe me të njëjtë. Bënë edhe të një karikaturë atyne, bara zë bënë, bilim. Që shka thonë edhe Imam Aliu, nëse të shajnë, shaj. Nëse të finë, fi. Fjala me fjalë, dora me dorë. E jo, a i bënë e karikaturë profetin tënë Muhammed, e ti shko e vrojë njërës të pafajshëm, ose në gazetarë nështë ta që s'kanë mërë pjesë aty fare, ose shko e bombardua studi në gazetës kretë. Kjo është e papranueshme, kjo nuk thash nuk mundet me u. A keni diçka përshtuar rrëth kësoj teme, rrëth nditjes së debateve, keq kuptimeve për rrëth profetit Muhammed, si dhe karikaturat? Unë thash që profetit Muhammed edhe gjatë qenit t'i gjallë në këtë dynja, i kanë thonë, magjistar, i kanë thonë, i qmendën, mirë po, Kurani në urnën, o i dhe khata për humul gjahilu në kalu seleme, nëse gjahilat, ignorantat, ata që zdin, ju fyn juve, ju siluni me ta njërën ma diniteqme. Edhe profeti Muhammed, kërë Kurani e përshkruan, thotë, ka qenë si rajin munira, ka qenë një pishtarë që ka bo dritë. Shemulli profetit Muhammed është si kur një dili që rëzën, botës. A ka mënë si dikush dritën e dillit më mundua me një perde me ndalë, ju a i banë ërsin vetë vetës tina, sa e në qëtë gradë është. Njerëzit për mi kuptua, njerëzit e për ndritën, kur flasim për profetin Muhammed, për Budën, për Jezu Krishtin, për njerëzit e për ndritën që ka pasë kje botë, mi kuptu ata dhe mi kuptu misionin e ty në dutë me hinë në botën e shpirtit. Ta persona që i bojnë karikatura këta persona, njërë denigrusa, njërë qesharake këta talën me vetën. Me mu talë me njerëzit e që botën e kanë gritë për i erësira dhe në dritën e ullëzimit dhe në dritën e shpirtnorës. Pra, në thash 20 vjetë i kanë bo padresi dhe në fund të ajinit falun. Ja u fali, njerëzit ma armiq që ishin kohën e vetë. Aji vetëm edhe kura e shikoje, e dishe që ajin është njeri i Zotit, është njeri i shpirtit. Dhe më honë që pëse dëmë virtu të
këshia dhe tolta. Ai është njeri që i posedon virtyt më të mira dhe më të larta që ka posedon ndonjëherë në njerin fytyrë tokës. Sa që ata që e shohin edhe kanë qenë jo musliman, kur moment që e kanë pa, kanë pranu islamin, e kanë ditë që kjo është nur edhe dritë e Zotit në tokë. Pra, okej, ka njerës që ju pengon drita. Ka njerës që i fynë, thash figurat matë mira që i ka pas njerëzimi, por na du të musilë njërë islame. Qështu që është nga thëtë Kurani, edhe Kurani i del zëtë profetit Muhammed, Kurani vet i del zëtë vetë vetës, ti s'ki nevoj me mbrojtë Kuranin. S'ki nevoj me mbrojt dritën e dilit, a është dritë, a i bën dritë. Inna këthejna ke l-mustehzi, in Kurani thëtë, na mjaftojmë ty, për ata që talën, na jem mjaftu, Zoti i mjaftën se cilit, se cilit ja pa të farë shpërblimin që e mëritan, edhe gjykimin që e mëritan. Pra, Zoti është ai që i ka dalë zëtë profetit Muhammed dhe s'mundet asë kush me denigru. Kjo nuk dhe të thëtë që na jemi indiferent tash edhe me thonë, okej, hajë se Zoti mbron, okej, na e thëmë tonë, po mënyrën që është na kam su profetit Muhammed, që është na kam su Kurani. Aja të evra njerën të thonë Allahu Akbar të shkaktu trazinat pa nevojshme, kjo pra po thëmë nuk ka të bëjmë islamin. Na më mundu me mbrojtë sunetin e profetit Muhammed që ka qenë mshirë njerëzimit me terrorizm, kjo është absurde. Pra nuk ka nevoj Zotit t'i dalim Zot, e asë profetit Muhammed t'i dalim Zot në njërë t'il, Zotit mbrojtë vetën, Kurani del Zot vetës. Për tash këto është një debat të liria shprejes. Pra po këthena të liria shprejes, a ka drejt për shambull dhe dejku shkon që kjo. Pse apo më nënë ju që Kurani nuk e ka mbrojt e lirin e shprejes, e të mendimit, e të besimit, e të bindjes? Prej objektiva matë më dhatë Kuranit, prej 15-16 objektiva kryesore të Kuranit, është liria shprejes. Pra është diçka e shajtë. Edhe vetë Kurani, edhe vetë profeti Muhammed ka jetu edhe është, ka vdek duke e mbrojt lirin e shprejes. Por, thash, njerëzit nuk i kuptojnë këto, edhe mendojnë që islami është barbar, islami është narcis, islami është kuna i liris shprejes, kuna i demokracis, kuna i... Absolutisht, kjo në disa mësliman, jo islami. Më falë, du të mi do këto disa. Edhe papa pa të thanë, tha ti, tha ki drejt, tha mi asha dikuj nanën, tha po tani du të mu bogati, tha për boksin e tina. Njerëzit nuk din që ka është drejtsia, ta jenë boks, sepse ja ki prek gjenë matë shetë që e ka. Për mëslimën, profeti Muhammed thash që është personi ma i shajt një jetin e tyne, është shpirti tyne. Momente që ja u prek të shpirtin e tyne, ata i lëndën. Edhe në mesin e tyne kime gjithë dashë që ta hendë me bri. Po du të me koni kujdeshëm. Une për lirin e shprejes e të mendimit, ju më preshtu dhe për i pune. Është e shajt, unë kuptaj shëntërin e kësaj, mirë po edhe këtë du të me pas një kofi. Si do qoftë, ju nuk është se... Keni përvojt mirë, sepse keni ushtru lirin e shprejes. Po du dalë krejnë fund se nuk kemi edhe shumë kozë, t'i gashi e di se nga komuniteti musliman nuk shijeni me sytë mirë. Am të regoni, a i frekuentoni gjamit edhe si silën besimtarët me ju? Po në i frekuentoni gjamit, pak pare isha me falë gjëmon, shkoj edhe në vakte tjera, si pas mundësis, edhe si pas kohës tirë që kam, edhe pse pak kam largë gjamin, një kilometer e sa e gjysë, por shkojnë gjamia. Ata që më kanë poa prej starkë, se vetëm i kanë lezu postimet e mija, dhe i sa të shuhin që jam edhe në njeri si ta, di me kesh, di me kondlo, mëslimani mirë me ta. Ata që së mjojnë, mojnë një farë distanse, deri sa të mjojnë, kërë të mjojnë, dojnë. Edhe gjithë, ata edhe pse janë sekte tjera, unë i respektoj, i qmoj, i nëroj, edhe që ashtu që shumë sjellë me ta, me siguri kanë më sjellë edhe ata me mu. Pra njerëzit sjellën me ty që ashtu që ti sjellesh me ta. Une, krejt i du. Ju kërkoj falje nëse i kum prek në herën ndjenjat e tyne. Kam qenë djalë i ri në shtash, kum bona i postim në herë që nuk kum dit me ken diplomat. Edhe kum prek ndjenjen e tyne, kum pas qëllim jam, ka qenë me mbrojt islamin edhe me kundështu islamin politik, islamin radikal, islamin ekstremist, sepse kemi tu në qëtë kohë, u vduf dikush me ngrit zonin. Bashkësia islame nuk din me ngrit zonin për këtë gjona. Ngrit zonin vetëm kur muslimant i bojnë presion. A keni parasysh, bashkësia islame dhe deklaratet e saj mundet mu vetë, vetëm për veti mundet me folë bashkësia islame. Bashkësia islame së mundet me folë për mu, edhe për muslimant e tjerë, se jo krejt Kosova është bashkësia islame. Bashkësia islame mundet mu vetë vetëm për vakufet e saj, na? Edhe që ata muslimant që ja paguin antarësin. Muslimant në Kosovë ka tjerë që nuk janë me bashkësia islame.
Zoti Gashi, ka që kishim kohë për kësaj rrave, shpesoj që do të shihemi së shpejt. Faleminderit shumë. Ju falenderoj për që keni ardhë, edhe i herë po thëmë, këtë po du me përmbyll këto që thash me një fjali, na duhet dëtyre jonë si muslimanë, si prisë, si besimtarë, si shqiptarë që po jetojmë këtë vend, është që mu mundue me bëhe profetin Muhammed edhe imazhin e ti dashun para tjerëve. Kjo nuk është vetë detyra e hoxhës, po është detyra e gjithë neve që jemi musliman, që me paraqit profetin Muhammed para tjerëve në njërën më të mirë. Por, inshallah jemi për e tyne që mundem me bëni gjatë tilo, në qëllim jemi edhe objektivi kryesor jemi në këtë jetë është me bëni qëta. Inshallah e arri, për fond ju përshëndes, edhe juve dhe i falenderoj për intervistat. Falenderoj, deri të dielën e ardhshme, ju lexoni reporterin e shikoni kanalin vet.